Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Keni dhimbje dhëmbi, njësi të ndaloni për 2 minuta pa shkuar tek dentisti. Dhëmbët shka këtojnë dhimbje të mbëdha, si ata të pjekuris, për qëfar mund të bët nëse ju ndjeni dhimbje dhëmbi? për të lehtësuar halin tuaj, këtu dhe të tregojmë disa mënyra se si mund të ndaloni dhimbje në dhëmbit në kusht e shtëpijake. Ujë ngrot me krip, kripa është një dezinfektues natural. Përdorimi, nëse përzini pak krip me ujë të ngrot dhe e fusni në dhëmb, kjo dhe lehtësoj dhimbjen. Për sëritën i këtë proces 3 dhe në 4 herë, dhe do shpëtoni nga dhimbja. Pastë me sot buke. Zakonisht kur keni ëndja po dhimbje dhëmbi, soda e bukës mund t'ju vi shumë në ndim. Përdorimi Në pastën e dhëmbëve thjesht shtoni pak sot dhe lani dhëmbët, brënda pak minuta është dhimbja do të lehtësohet. Aplikoni aku Të gjitë e dim që aku është gjë e parë që ne marim dhe aplikojmë kur kemi ëndje. Përdorimi Nëse ndosë që të keni dhimbje të dhëmbit të ejntur, vendosë një aku për 15 minuta dhe për sëritë disa herë në dit. Qese qaj Lojë të ndryshme të qeshes së qajt këshillohet për të larguar dhimbje të dhëmbëve. Qaj i zi njët për përfitimet të dy fishta, ndërsa qaj i ngrot ullë ëntjet. Përdorimi Nëse vendos një drejt për drejt, një qese qaj në dhëmbë do të zvogëlon një dhimbjen. Shafrani indis Shafrani indis njët për cilësit e ti fitim prurëse. Êshtë shumë i rekomenduashëm për dhimbje të dhëmbëve, sepse ka element antibakterial. Përdorimi Ju mund të ashtonja të në ujnë që pini, ose të përdorni si gargare. Mender Gjetët e mendrës zakonisht janë të rekomanduara për dhimbje fyti, por ata japin efekt në dhimbje të dhëmbit. Aroma e kënç me saj largon dhimbjen. Përdorimi Merni disa gjetët dhe futin i në dhëmbë, mbajni për 5-10-20 minuta dhe isa vaj i tyre të rrjetë në për dhëmbë. Shumë fëmide të rritur preken nga dhimbje të dhëmbëve, të cilët vinë si pasoj e degradimeve të dhëmbëve. Bakterët orale në gojën tuaj të cilat ushqen nga sheqeri prodhojnë acide, të cilat qojnë në shkaterimin e dhëmbëve. Ja disa mënyra se si të shpëtoni shpejt nga dhimbet të dhëmbëve në kushtet e shtëpis. Ujtë ngrot me krip Përzini një luk me krip në një god më ujtë ngrot. Ujme krip do të reduktojë ëndjen e shkaktuar nga dhimbjet e dhëmbit. Pasit të shpëlani me të gojën. Vaj për infekcionet e dhëmbit. Hidhni dy lukë me vaj në gojë dhe trazonja atë në gojë për rreth 5-10-20 minuta. Përfitimi më i math nga vaj, ërsa i redukton bakteret e dëmshme në gojë duke larguar infekcionet krip dhe piper për lehtësimin e dhimbjeve. Të dyja kanë veti të fuqishme antibakteriale. Ato mund të lehtësojnë dhimbje në dhëmbëve. Merë disa masat të njëta të kripës dhe të piperit, përzeni dhe shtoni pakuj në mënyrë që të kryot një masë vetme në formën e pastës. Aplikoni në dhëmbin këndjeni dhimbje dhe më pas lërini të veproj për disa minuta. Hudra për dhimbje të dhëmbit Hudra është një tjetër produkt që mund të shërbej si medikament për lehtësimin e dhimbjeve të dhëmbit. Shtypni një hudrë dhe përzirni atë me pak krip. Aplikoni përziri në dhëmbin e dëmtuar, për sëriteni këtë trajtim për disa ditë të reshtë. Karafili Shtypni dy karafila dhe përzirni ata me ullin apo me vaj ulliri. Aplikoni përzirje në zonën ku ju dhëmbë dhëmbi. është një mënyrë shumë e mirë për të larguar dhimbjen. Gjingëri Hidhni pak rënë gjingëri në një jen me ujë dhe më pas bëni gargar me të. Qepa Qepët kanë veti shumë të forta kunder dhimbjeve të dhëmbëve. Për të reduktuar dhimbjen mjafton të coptoni një qep dhe të ambanja të për disa minuta të këdhëmbi të cili ju kryon dhimbje. Dhimbje e dhëmbit mund të filloj në gjdo moment, ajo shkaktojë si pasoj e kaviteteve, një dhëmbit të prishur, rënja e mbushqjes ose nga infekcionet. Nuk keni lëna koma një takim e dentistin, ndërko që dhimbja është pa përbalueshme dhe duhet menagjuar sa më shpej që të jetë të mundur, fatë mirësisht e egzistojnë disa mjekime alternative, që lehtësojnë disi dhimbjen. Uj me krip Një tjetër alternativ është uj me krip. Hidhë një got me uj dhe një luk gjele krip. Përzeni dhe bëni gargarë sa më gjatë të mundeni. Më pas për shtyjeni. Mund të praktikoni sa herë të doni dhe e sa dhimbja të largohet. Por ki kujdes të mos e kaloni poshtë pasi mund të lërë me një shie të pakëndshme. Qaj Nëse dhimbja e dhëmbit po ju bezdis dhe po e ndjeni gjithë një e më shumë, pse nuk e largoni atë me pak qaj. Qaj i mentes ka një shie shumë të shishme dhe të freskët, si dhe fuqim pyrse, e cile ashtë ajo qëfar ju duhet në këtë moment. Ju duhet vetëm një luk qaj me gjethet të tharë mente në një filgjan më ujtë valuar dhe lërni të tretet për 20 minuta. Pas të tëftohet pak qaj, bëni gargar për disa minuta dhe më pas në zireni. Ju mund të konsumoni më pas nëse ju pëlqen, pasi i qaj ka veti shumë të mira, plus aroma e mentës ju ndimon në freskimin e frimë marjes. Nëse dëshironi mund të përdoni edhe qaj të zi, pasi ka veti në ulljes dhe lehtësim të ëntjes dhe dimbjeve të dhëmbit. Ekstrakti vaniljes Kush mund të mendon të që ekstrakti i vaniljes ndimon në lehtësimin e dhimbjeve të dhëmbit dhe ëndjen e ti, ajo që farë duhet të bëni është të njomë një pambuk me ekstraktin e vaniljes dhe vendosë të mbi dhëmbin e infektuar. Një mund të përdoni dhe ekstraktet e tjera si që janë ato të bajameve, të mentes dhe të limonit pasi kanë të njëti në efekt si vanilja. Past me gjengefil dhe spetës të kuq. Përzini një e kuq dhe gjengefilin me ujë, dirisa të përfitoni pastën. Vendosë një pak nga kjo pastë në pambuk dhe aplikoni të dhëmbi që keni dhimbje, pa prekur mishra të dhëmbëve apo gjuhën. Lërëni diri kur dhimbja të jetë lehtësuar, mund të përdorni dhe vetëm këto erësa nësë të dëshironi, pasi do t'ju ndimojnë me lehtësimin e dhimbjeve duke qënë se kanë efektin e qëtësimi të dhimbjeve. U thu molle U e mollës është një tjetër i latë shumë efektiv, ajo përmban dy acidit të dobishme, të quaj acidi acetik dhe acid malik, të cilët janë antibakterial të shkëllqyra, antimikrobik dhe antifungal. Jo duhet një lukgjele u thu molle. Idheni u thullën e modës dhe lërë një në gojë për 5 minuta. Shpërlajnë një gojën me ujtë në grotë, për sëritë një këtë 2 apo 4 erë në ditë për një muaj. Perodik si hidrogeni Hidrogen perodik është një agent shumë i mirë antimikrobik që mund të ndimoj në heqen e infekcionit të dhëmbëve. Ajo ka veti dezinfektuese dhe antibakteriale, që ndimoj në vrasin e baktereve duke zvogëluar inflamimin dhe dhimbjen. Hudhër Hudhër përmba një përbërës aktiv i cili është një antibiotik natural që ndimoj në parandalimin e infekcioneve bakteriale. Ajo gjithashtu ka veti anti-inflamatore që lehtësojnë dhimbjen nga ëntja. Ju duen 3-4 thelpi hudhër pas ti të keni heqër lëkurën dhe ti keni larë, shtypi një hudrat. Apliko një lëngun që përftojt në dhëmbin tuaj, për së rritë një këtë proces të pak të në dyherë në ditë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo ditë, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.